Ajeti i parë që ka zbrit është leza. Dhe kjo është hala e argumentin më të mëdhaja se Islami dy gjëra i refuzon. Në start, tjera me radhë ka, po dy gjëra i refuzon. Në dy kategori i tharësh nuk i preferan ato. Cëtë në ta? Të parët ata që kam pasim dherbërt, pinë besim, pa njohi. Përsham më thëtë, la, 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 zdi që ka të me thonë, qëfar kuptimi ka, zdi, ama ka një dikon të thonë. Dhe kategoria 2 të janë kategoria, atyre të sëtë, kanë hynë fe, si pasu e ndo një manipulimi të saktumë, përshka këtë një interesatë, as ta fja në këtë në. Përshta, ka ardhë ajeti, një për arsyve që kemi cikë shumë tjera ndesët, ledza, apo bindu me hinë feja. Ledza që mos të manipuluash, ledza që mos të mashtruash, ledza për shpërblimet e Allahu që t'i japë që t'i jesh i sinqert e të refuzash gjdo shpërblim tjetër që t'i japë dikush tjetër për një qëka tjetër. Ledza. Ledza që t'a dalash besimin e drejt nga atë një lusër me besutni. Ledza. I pari ajtë ledza. E shtami nuk lehen me kumë besimtari manipulu. Nuk e pranan ignorancën. Veçanisht në bazë të fesë. Në të gjithë na jemi ignorant dhe qka. Ska mësi më kunin e gjithdishëm. Mirë po. Kërkua dituria për atë që ke nevoj për më përsaktuohet. Për atë që ke nevoj me vepru dhe me punuohet. Duhet me kunin gjithdishëm. Do me kunin trektar, e ti tash ki obligim me lezu dhe me mësu për regullet e trektisat. Dhe me kontë të diqka tjetër, e kështu mëra, lezat. Sëtë përshamë të ndëvëzër, nëse e marëm përshamë për qafimin e disa teorive të sa të binë desh me besimin. E të cilat, njerë i ka marë si të gatshme, të pa kontestushme. Ua ka devju besimin. I ka bo me kuon me të keqen. Për shfar arsuje? Për shka këtë? Mëzdijes. Për shka këtë mëzdijes. Sa pseudo-teori proklamohen e përhapen në emër të shkencës e zbulimit, realisht nuk ka qashtot. Nuk ka qashtot. Teori të kontestuara, spekulative, që njerën me të manipulonë, lidhë s'ka me këtë punën. Që në emër të kësaj pasaj njerëzit, bëjnë me të keqen. Për shambull, sotë në vëzër, ka fatë keqesh plët për muslimanve, që jenë mashtru për shkak të padijes, se Islami i ka bo për drejt grusë. Apo? I ka bo Islami për drejt grusë. Ka musliman shumë në në. Duhet drejta grus me onë kështë më rrëmë. Këj njëri, diri të këj konstatim, pa i thamë kushtim e shkonstatim, a ka në bëj bazën e bindës edhe ledzimit edhe dijes, apo bëj bazën e manipulimit? Manipulimit, apo? Valoj, dy ajete me i lezu veç. Ko që ma shumë? Kesh me ju bëhe qartë, Islame e ka u pa dhe grusë, se ka u pa dhe grusë. Ko që ma të? Mi, po, kur s'ka dije, a dhe shikoni për shambull, dhe me thonë, në shumë vendet të muslimanëve, apo. Investime dhe interesime ma i vogël bëhet gati ku? Në aspekt në shkencë dhe dijes e kështë më rrëmë. Po dhe të na qëtu, na vetë që ka bojmë në atëm? Ma te për ka kafe, e qajtore, e tjera gjëra, për arrektime, e dëfrime, ma te për ka butika që si të ndeshe shumë, e pëse kjo mirë është të këti? Mi po, për balë saj, sa vene për informim, përmësim, biblioteka, libra, e kështu më rrëmë, e më basoj të një tjeshe, a o letë me manipulu me këtë popull, a o fështime me manipulu. Tjeshe vetëm, tjeshe vetëm. Për qinje, për kokë banori, sa letë zënë shqiptari libra, pëtën. Oshtë e të mërshme, pëtën. Oshtë e të mërshme. Në krasim me botën përendimore, për shalon. Andaj pëtë mund që ignoranca i shërbend keqes, gjithmon. Ignoranca i bën dëm
përhapjes së fesë. Edhe përhapja e fesë i bën dëm ignorancës. Nuk ka mundësi këto dyja kur me shku paralelisht, absolutisht ato. Prandaj ajo fraza e spekulimit dhe manipulimit se feja të mrapa, e feja të bën kështu, e feja të bën kështu, është pjesë e kësaj. Njerëz që kanë përçafuar këtë keqje, vallahi vetëm mbi bazën e ignorancës. Dikush ka manipuluar me gjendje të tjera, me ignorancë, e ka keqpërdur këtë gjendje. Edhe u ka mbjell këto po më nej, pseudofakte të paqëndrueshme. Nëse e vërtetosh ke diçka të tjetër. Sot për shembull, në përbot kur flitet për dhunën, për terrorizmin, mos po kanë më thonë Islam, se po nuk kuptohet më vonë, apo mirë po kur po bëjnë tani statistika shkencëtar, po shohin se në 100% për shembull, të dhunës së ushtruar me një vend të madh caktuar në botë, 6% është hija muslimanëve apo vetë. E dhunës apo. 6%. 94% është e tjera apo. E ku ne bën hija dhuna më tepër? Mirë po fatkeqësisht mos njohë këtyre domthon statistikave, gëlltitja çdo gjë që vjen nga ekranet e televizionit kanë kryer një opinion të caktuar se domthon e keqja rreziku vjen peç ty nafa. Si ka ndodhur kjo? Që mu bë me këtë keqje tash për shkak të ignorancës. Mos dijes. Me ditë një statistika, me njohë muslimanë mirë, me njohë pejgamberin mirë, alayhi salam, vallahi kurkush nuk bi prej kësaj makinëri të manipulimit dhe keqpërdorimit të kokave të njerëzve. Andaj të nëzër, në atë aspekt që ki njëri, ki dhije, një i sigurës. Në atë aspekt që nuk ki, një i rëzikuma. Prandaj ka thonë, shumë prej djetarë dhe të herëshëm ka thonë, bëhu i ditur ose rri afër burimit dhijes. E treta, he me gjënë rua, kope, të manipuluara, i silë bariu, i caktuar, ka hëdëna. Ose ki me koni di shumë vetë, me nëzu dhe me mësu, ose ki me gjithë një bërim cakt që ti ki mu strehu me najtë, i sigurët nga dhijes me konë. E treta, s'ki qare para prej manipulimit, se ka me u manipulu, forma ndryme, gjithë kush, përshka këtë, kujtë, i njërë onësa. Islami ka ndalu rëpsisht, me keqëpërdur ignorancë një kujta. Përndaj për shambull, në treg, nëse vjen një huj, edhe nuk din sa është qmimi real i një produkti sa këtu. Dhe ajë qmim kushton 10 euro, për shambull. Dhe dikush e keqëpërdur ignorancë, kësë din sa kushton kjo punë, sa është i huj, nuk din. Dhe dikush e keqëpërdur këtë mëzdije, i arrit 50%, qmimin, ose 100% qmimin, veç për asë një arsujet e tërë, me pas të arsujet i shka të tërë, ja kom shtu këto, ose po flasë për tjene arsujet, veç për shka këte ignorancës, ja shto qmimin, haram e ka fitimin e më. Ka ndalu pejgamberin së sëllëm, ka ndalu, për para ka ndodhë, neha në biju sëllëm, në telek i rukëban, për para ka në thonë, ka qenë tregu, me kënë, me dine, ka pas tregë, dhe ka narë, bedunet pe, shkiti së thellë, me shqit produkte. Ka ndalë disa manipulant, lartë qytetit, e ka thonë, dhe se shkoni në qytet ju atje, hargjime, naton, agjinit, dikume, në shqitin i këtë malë, qikash për shkona t'i poshtë. Në shqitin i me këtë malë, qikash, edhe e kryin qëtë pazarën. Ose ju kam besu, ka më përnime, me po me shku atje, ka që e hupi, qmimi s'ko ka i malë, ko ka ra, qmimi kësaj, e kanë shqit. I kanë keqëpërdur, kanë ignorancën. Në islami nuk lenë asë malë me keqëpërdur, paramënon besim me keqëpërdur, apë. Haram me keqëpërdur, i njëranës dikujt e me mush me besim që i bënë dëma ti. Haram është ndalu më. Praj teorie e manipulimit, shpërlarës e trurit e kështu më rap, është tërsisht largë islamit, apë, nuk lejohet, apë. Nëse dikush manipulit dhe keqëpërdurit, gjendja ti intelektualet. Andaj, i njëranësa dhe gjendja të nëvëzër është një prej faktore që shkaktojnë përzirje të kësoj njëhurije, të kësoj ndarje, mes të mirës edhe të keqës, apë.